Delimano feston 15 vite me plot receta me shije dhe kujtime të paharrueshme në kuzhinë. Bashkohu edhe ti me miliona përdorues të kënaqur. Festojmë 15 vite sukses me ulje të veçanta deri në 60% kursim në të gjithë katalogun Delimano. Kemi festë, kemi dhe ulje të papërsëritshme. Delimano, dashuria që na bashkon. Air Fryer Prime-in do t'ja u rekomandoja të gjithëve, sepse është për të gjitha moshat, është për studentët që nuk kanë kohë të gatuajnë, është për moshat e treta që duhet hanë shëndetshëm, por është dhe për të gjitha vajzat që thonë nuk dim të gatuajmë. Tani nuk ka më pretekste që s'di të gatuaj, sepse Air Fryeri i bën çdo gatim vet. Mjafton ta vësh në kohën e duhur, çfarë të do të gatuash dhe është gati. Super e shëndetshme. Fritesa me të mbaruar ka funksionin e fikjes vetvetiu, por ne kemi shtuar dhe funksionin e gatimit të mëvonshëm. Fusni përbërësit dhe programoni kohën deri në 15 orë vonesë e kështu e përgatisni ushqimin në kohën që dëshironi. Në këtë mënyrë e gjeni gati dhe të ngrohtë. Paneli është me prekje dhe ka të vendosura 8 funksione gatimi. Me një të shtypur, temperatura arrin deri në 200 gradë. Kjo është friteza e re me vëllim 4.4 litra, e cila përgatit ushqimin pa vaj e me shije mbresëlënëse. Pyesni operatorët tanë edhe për modelet e tjera të fritezave me veçori të ndryshme, sipas përshtatjes me kërkesat tuaja. Festo me shije të papërsëritshme, gëzo me ofertat Delimano dhe merr fritezën Air Fryer me ulje plus dhuratë. Vetëm për një kohë të kufizuar. Telefono tani dhe përfito fritezën me 25% kursim plus në blerje shtojmë dhuratë edhe tavën e vogël prej qelqi, e cila mund të përdoret brenda fritezës ose veçmas. Jo më për 11.990 lek, por nxitoni, sepse bëhet e juaja për 8.990 lek. Porosit sa më parë, sasitë janë në mbarim. Produktet origjinale ju i gjeni vetëm duke telefonuar në numrin në ekran, duke vizituar dyqanet tona kudo në vend ose me një klikim në faqen tonë të internetit. Ne ju presim.